Mirë se na erdhe Rezi. Mirë se u gjeta. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Si jeni? Mirë, duke qenë relaksuar. Po, jemi zgjuar shumë herët. Por kam pushuar, dje sepse kam këtë muajin e agjerimit që agjeroni, agjerim të lehtë. Po të pushosh, dhe ta menaxhosh pak mirë situatën, gjithçka rrit. Gjithçka rrit. Edi Bona të shkon ke Bardha. Faleminderit Rezart. Rezaton. Me mungesën e diellit që kemi për jashtë. Faleminderit se të kemi gjithashtu. Fakt, do të vinë duke u dobësuar këto fenomene dhe do të kemi përmirësim të kushteve atmosferike gradualisht, por edhe sot çadrën le ta kemi gjithsesi, pse në momentet caktuara mund të kemi në kryeqytet, por fenomenet krahasuar me pardjet e ditën e djeshme do të vinë në dobësim dhe do të kemi përmirësim. Ndjekim edhe detajet së bashku edhe për të gjithë teleshikuesit, të cilët tashmë janë pranë ekranit të televizionit publik shqiptar në emisionin Mëngjes Shqipëri për të informuar çfarë do të ndodhë në orët në vijim dhe pse jo një vështrim çfarë presi për 24 orët e ardhshme, duke bërë një analizë të situatës së kontinentit evropian. Tashmë në kontinentin evropian është rikthyer pjesa perëndimore anticikloni afrikan i cili ka qenë prezent tuajse gjatë gjithë dimrit dhe është rikthyer në pjesën e Evropës perëndimore duke zhvendosur këtë ciklonin dhe masat ajrore të paqëndrueshme drejt gadishullit të Ballkanit. Kjo masa e ftohtë mbetet prezente, por gradualisht po zhvendoset drejt detit të zi, duke ia lënë vendin edhe gadishullit të Ballkanit, territorit Shqipërisë, stabilitetit të atmosferës në orët në vijim, po kryesisht ditën e nesërme. Por edhe sot në këto momente kemi vranësira dhe rreshtje të pak në veri të vendit, në zonë e Peshkopis, në rrethinat e saj, në skajet jugor, kemi vranësira dhe rreshtje të pakta, nërsa zona qendrore në këto momente është me vranësira pranit të mjegus edhe këthjelime. Gjatë drekës, sërish nuk plashtohet në orët e mesditës, do të kemi një ende e zhvillime për shkak të kësaj periferisë, presionit të ulët, masat ajrore më të paqëndrueshme dhe nuk plashtohet, kemi rreshtje shiu në formën e stuive të izoluara, por të përqendruara në zonën e Vlorës, në Elbasan, në kryeqytet mund të jenë të përjashtuara pjesërisht në zonën juglindore, pra do të jenë të izoluara. Pjesa qendrore dhe perëndimi i kryeqytetit do të jetë me këthjellime dhe me vranësira. Por siç e theksova, çadrën duhet ta kemi edhe sot me vete pasi deri nga pasdita nuk do të mungojnë këto fenomene të izoluara. Temperaturat në mëngjes janë regjistruar mbeten ende të larta për shkak edhe të vranësirave, 8 deri në 10 gradë në Bregdet. Gjatë drekës do të kemi një rritje të lehtë në pjesën perëndimore për shkak edhe të këthjellimeve, por veriu vendi do të mbetet rreth 12-13 gradë, 16 gradë parashikohet kemi vlerën maksimale sot në pjesën perëndimore. Edhe në Kosovë vjen të kemi paqëndrueshmëri dhe masa ajrore me ftohtë sigurisht për shkak të pozicionit gjeografik ka patur mëngjesish me mjegull vranësira, do të ketë rreshtje shiu të përzierë dhe këto me rreshtje bore të pakta. Temperaturat e mëngjesit janë 5-7 gradë gjatë drekës, nuk kanë shumë ndryshime nga dita e djeshme, do të mbeten rreth 11-14 gradë. Për ditën e nesërme na pret një përmirësim, pra do të fillojë një fazë tjetër e kushteve atmosferike. Ky presion i lartë dhe masat ajrore më të ngrohta mesdhetare do të afrohen drejt pjesës së Ballkanit Perëndimor, territorit Shqipërisë, do të na favorizojë një mot me këthjellime, vranësira të cilat do të jenë deri të mesatare. Për të përfshirë të përzierë edhe me mjegullën në mëngjes dhe në mbrëmje është tipike kjo situatë në sinën e pranverës, pra mjegulla mbetet fenomeni kryesor në zonën e Kuksit, në zonën e Gjirokastrës, pjesa perëndimore do të jetë me këthjellime, nuk përjashtohet këtë zonën e Elbasanit, rreshtet izoluara, por gjithsesi pjesa më e madhe e territorit do të jetë me diell dhe me temperatura të cilat do të jenë në rritje, nesër parashikohet të arrijë sërish të rikthehet në vlerat rreth 17-18 gradë Celsius, janë vlera normale për muajin mars dhe sigurisht me tashmë ditës zgjatur dhe rrezatim më i gjatë bën të mundur që të mos vishemi shumë trash. Pra, kjo është ideja që dimrin gradualisht do vi duke u duke lënë pas. Nesër është edhe dita e verës për gjithata që festojnë. Është një ditë pushimi dhe do të jetë një ditë e favorshme për të në Elbasan kryesisht besoj që bëhet festa më e madhe, dhe do jetë një ditë me diell vetë, me diell. Mirë, Rezi. Pra ishte informacioni për ju, për këtë apo socialisht për emisionin më mëngjes Shqipëri. Tani vetëm na premtoj që gjatë ditës së nesërme do kemi një kohë të mirë. Po. Në Elbasan do ta shohim pak me kujdes, sepse Elbasani ka gjithmonë nga pozicioni gjeografik që është i rrethuar me kodra dhe gjithmonë aty ka pak rreshtje të izoluar, por shpresoj
që nesër të mos të ketë. Shpresoj që nesër mos të ketë. Dhe sigurisht do të keni lidhje. Mirë. Ne të falenderojmë shumë për informacione. Faleminderit, që ndroni me Valbonën dhe Ermalin në mëngjes së Shqipërisë.